Në vitin 2025, numri mjeteve në qarkullim në vend e kaloi për herë të parë shifrën e 1 milion, nga të cilat 850.000 janë autovetura. Vetëm në 2 vitet e fundit 2024-2025 janë shtuar në qarkullim nga rreth 100.000 mjete në vit, sipas të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor. Edhe për 2 muajt e parë të 2026 janë importuar 14.000 mjete të tjera, me një rritje prej 5%. Ndonse vitet e fundit po rritet importi i mjeteve elektrike, ato mbeten shumë të ulta në raport me totalin, me vetëm 1.3%. Dominojnë mjetet me naftë, ndryshe nga Europa që është orientuar drejt benzinës. Mjetet hibride apo elektrike, gati 69% e mjeteve që qarkullojnë në vend furnizohen me naftë, 19% janë me benzinë, ndërsa gati 8% janë hibride me benzinë dhe gaz. Sipas të dhënave, rreth 20% e mjeteve në 2025 u importuan nga Korea e Jugut, çmime të lira të cilës nxiten blerësit në vend. Numri i lartë i mjeteve që janë shtuar 2 vitet e fundit ka rritur dhe konsumin e karburanteve, që në vitin 2025 arriti rekordin e 740.000 ton, sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Financave. I konvertuar në litra, konsumi arriti në 2025 në rreth 890 milion, me një vlerë mesatare për 173 lekësh. Litër rezulton se konsumatorët shqiptar shpenzuan 154 miliard lek, ose gati 1.6 miliard euro për të blerë karburant në 2025.